Përshëndetje të dashur nxënës. Ne sot po fillojmë me zhvillimin e një ore të re nga lënda e kimisë për klasën e 8 me mua Makbule Qerkezin. Ndotja dhe mbrojtja e tokës. Toka ku ne jetojmë dhe zhvillojmë veprimtarit tona është mjaft e rëndësishme. Pa te nuk mund të ketë jetë, ashtu sikurse edhe pa ujin. Toka është rrezikuar nga ndotja. Burimet potenciale të ndotjes janë ndotja ajrit, ujit, rreshtet atmosferike, hedhja mbeturinave, deponimi i tyre, materialet e termocentraleve, mineraleve, të vërshimeve, erozioni tokës, të gjitha këto ndikojnë në strukturën e tokës, përkatësisht në vetit fiziko-kimike dhe biologjike të saj. Nga ana tjetër, toka është e rrezikuar edhe nga humbja e shtresës së sipërme që përdoret për njeriu për zhvillimin e bujqësisë dhe blegtorisë. Humbja e saj vjen nga fenomeni i shpëllzimit, erozionit dhe ndryshimeve të temperaturës. Çdo prerje e pyjeve kthen mbrapa disa dekada ekosistemin pyjor, pasi ripërtrirja e pyjeve është shumë e ngadalshme. Pasojat janë zvoglimi sipërfaqes së gjelbërt, më pak oksigjen të prodhuar dhe më pak dioksid karboni të harxhuar, prishja kushteve mikroklimatike të rajonit të caktuar, prishja bilancit të ujor të tokës, prishja e habitateve jetësore të binve e sidomos të shtazve, po ashtu më pak hapsira rekreacioni e pushimi për njeriun e shumë pasojat të tjera. Mjedisi ka kurzuar gjithmonë shumë apo pak në mënyrë të drejtë për drejtë statusin e shëndetit të njeriut. Andaj le të mbrojmë tokën, ajrin dhe ujin, pasi vetëm kështu do të mbrojmë të ardhmen tonë, nga se të ardhmen e planetit tonë e kemi në duar tona. Masat për mbrojtjen e mjedisit janë rritja si përfaqeve të gjelbruara, pengimi hedhjes e lëndëve ndotëse në ujë, përdorimi masave të ndryshme të pastrimit, përpunimi mbeturinave nga industria, zvoglimi përdorimi të agrokemikateve në bujqësi dhe riciklimi. Riciklimi mbeturinave. Nga aktivitetet e ndryshme që ndikojnë në ndotjen e tokës, mund të veçohen dy nga to, deponimi i mbeturinave në deponit e ndryshme dhe ndotja e tokës nga bartja apo transportimi materialeve të ndryshme. Njetën e përditshme i hedhin mbeturinat në ndonjë vend të caktuar, në kontejner apo vendet tjera të caktuara. Hedhurinat e kanë këtë përbërje: 39% letër, 19% material të fort, 9% metale, 7% ushqim, 7% qelç, 4% dru dhe 6% materiale të tjera. Këto mbeturina pastaj dërgohen në deponitë të mëdha të qyteteve apo drejt për drejt në fabrikën e përpunimit, gjithsesi riciklimit të mbeturinave. Riciklimi është procesi i rikthimit, ripërdorimit dhe procesimit të materialeve të përdorura hedhurin, pra që mundëson përsëri të ripërdorën. Me fjalë të tjera, riciklimi është procesi përpunimit të materialeve hedhurin në procesin teknologjik nga i cili fitohen produkte ose materiale të dobishme për njerion. Kështu që zvoglohet shpenzimi energjisë nga burime tjera për procesin e riciklimit të mbeturinave dhe për nevoja tjera. Në anën tjetër, njëherë është zvoglohet sasia mbeturinave, ndotja ajrit, rritja si përfaqeve të gjelbruara, e kështu bëhet edhe përmisimi i ambientit njerëzor. Atëherë nxënës të dashur, kjo ishte sa i përket kësaj njësie, e jo si zakonisht e keni për detyrë realizimin e detyrave që shfaqen në ekran. Deri në orën e ardhshme, miru pafshim.